Çka kishe pos me pyet diçka Pavlukin i. Ai po lçive si si. A do pranoje një nusë si unë? Hë? Një nusë si unë do ta pranoje. Allah, shëd ju. Po në herë kështu e re, po do me thonë. Ju nusë për ty. Po për si re. Për si re, po për si re. A të pëlqej për shamull hizmeti, a të pranan që shtë më të apoj hizmetin, Iva? Po, po, jo, po vishë që qërës, mi kishë qitë kohë. Që që qërë? A pëshe që i përpora ka pos njës, të ka këshyrë të në tropë, të ka këshyrë kofën? Po, e ka këshyrë, o do të riva me këshyrë. Ma ka qitë pa shqyrë, ma ka qitë riva. Ja qësë tani? E, kur do mi qitë, më kom mërë shqyrë të ashtë. Po, ani, shkoni Iva e mërë shqyrën të abje? Jo, mërë, ha? Jo, mërë, shfarë u kryjtë ashtë. Ose që o ta mërë durën, që shdush? Ja, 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 ha? Nëse dhe me po Iva shfarë e është, mund më që më të ta mërë durën t'yje, për shumë. Ani, në që është për ata, ani, ani, jo. Unë është për qërë, na, jo. Jo, ha, njëra për rritë, haqë. He, Pavlyka, po të pëlqen që shpi merë dure. Po, po, po. Ko qef më t'hin hoj, më t'hin qef. Qështu akon, ja. Se si ditë, bëmë vakia ti e kismet i soj. Kuj ditë, ndoshta? O kismet na i djoll, na i dishka, ha? Po, mërë pa i djoll, i thama, a ma mushollën tonë. Kure po, djoll, i thama, mushollën e kapiqin. Po, e po, imen, ha? A ma tha mushollën, tha, shlasën me to. Tasht, po, këthemi pak te prap të martisa. Po, ti, Iva, më nga kalëzu...